Miqse mi, jemi në pjesën e fundit të emisionit Madam. Në këtë javë e kam një mik temin këtu në studio, një njeri të cilin më duket që jemi plak bashk. Ju e njihni ndryshe, unë e njoh pak më ndryshe, por ai ka prur edhe një mikë të veten me vete këtu në studio. Me neve është Imria edhe Besa. Miqtëmi, me neve Kastriot Saçipi edhe Florieta Bajraktari. Mirëserdhët. Faleminderit shumë për ftesën, mirësugjata. Mirëserdhë Kastriot. Mirësugjata. Kastrioti është regjizor mi, që dini, edhe në kët serialin e fundit edhe më të kërkuarin edhe më të shikuarin për juve e luni Imrin. Unë kur e kam pan rolin e Imris, më ka shtime kesh shumë, nështë edhe të e njofë privat, por ka që si po duket vetja me lujt një njëri si Imria. Drejtë me të thonë fillemisht teri në epizodin e 7, kom qenë para dilemave dhe amenejta jo, po ardi e kishte po në figurën teme, në fizikusin teme, kishte po atë karakter dhe insistonte me ngulm që ta lujt. Po dikur fillova të ndihem mirë, mandej fillova ta shijoj edhe njerëzit që më respektojshin rrugë, zakonisht këtë tërsa punova një shfaqe Perizaj, fillova me kuptu se njerëzit fotografoheshin shumë e mu, se prisinja pak është ma ignorante në këtë aspekt bonë që së njofin, edhe zakonisht kur shkësha me blit cigare, shkrepsën ma i pëke falë, ose blesha hamburger, ma i pëke ironin falë. Dhe më të ke pahajrin në blisë. Edhe kështu që jom i menjës në ditë me shku me bleni lopë, mësë po ma jopin mësit. Kastriot, dhe më thonë, ka pas rezultat ose ka pas feedback kjo dashuria e publikut ndaj personajit tonë? Më siguri ka qenë njëra pështytjeve. Qëpe, unë e kumë pas fatin edhe si regjisor që jemi njohur me një farë mënyre të publiku, po të një publiki caktum tjetër. Jo në këtë loj publiku asë një hera, po u tonë ku shiku si ka është drejt për drejt me ty dhe jetë njefë dhe këtë mosë e kumë pa për hertë parë para vetit dhe ma ka dhe unë një vullnet që ta keme edhe këtë pjesë ta shijoj me qenë se nuk e kumë planifiku kur, mos tëmë kur se fillimisht kam pas qef që jemë aktore, mandej i ku mosha, përshka këj jëna im ka imbyllë shkollët, që si gjenerat na jemi antigon gjenerat e pa fatë edhe. Mirë po si dukot kjo në këtë moshën e shtyme më dha rasti që edhe ta sprovoj vetën si aktore. Moshën mes me jena Kastriot, mos më thuj shtyme, lutem, mos. Florieta, ti e aktore me profesiona, po, kur ke diplomu? Kam diplomu 4 vjetë po mbohën tash, në qershorë, dhe profesori Astrid Kabashi, cilin për herë të parë për shfrytëzoj rastin me përshëndet, se është më ka orientu të e për mirë në profesion edhe më ka jepë këshila jetësore, kësha me thonë. Jo vetëm profesionali? Jo vetëm profesionali, sikurisht, edhe jashtë profesionit, edhe qysh me menagju profesionin, më ndej për një me u konë të tarë shumë i mirë për mu, kështë që falim derit shumë profesor. Bukur shumë, Astridin e kena shok edhe është me të vërtet njëni prej djemve matë mirë që i ka artë i onë. Të regom, në këtë personajin e besë si e ke gjithë, a ke punu vetë, a ka punu regjizori? Jo, në fakt, jo regjizori, u kënë një bashkë bisedemi joni me Ardin, do më thonë me skenaristin, edhe bashkareshti keme i prun një jetë besën. Pak më kalion mu, pak aj, po sigurisht ma shumë aj, me që aj e ka kriju personajin tam, edhe u kënë bashkë punim, kësha me thonë. A është një raport që jetë në projekte televizive? Jo, e kom provu vetën edhe maherët të që ka ka shpia, më ndejtë edhe të serialet e tjera, së më mbinë me antë për momentin. Mirë, më rëzio është që tu ke arritë rezultatin më të ma. Po, ama Vula është, dhe më thonë, kretari i minë me shokë shumë, me personajin e besës. Me personajin e besës. Si po gjindesh në kolektiv, sa po të pëlqenë me punu me me kolekte mi tjerë, po. Butrindin, po janë i si prej Butrindit, e një prej studimeve,
Me që a ju kon pak ma rrisë unë, po për jemi njoft, nga ka ra, dhe më thonë, me punu edhe ma herët. Pisa tjetër e ekipës, jo, me ka që në fakt kemi punu shfaqje bashkë, e një si regjisor edhe kam shumë për zemër. Këta dy mandej, kër i kom pas dy, u kon let, edhe halja ma let, dhe më thonë, me u adaptu edhe me pjesën e tjetër të ekipës edhe me kalu shumë mirë. Për ndryshe, për një me kemi një energji tepër të mirë, sinëse që ashtu edhe në prova, jemi shok na, e mandej që ajo dele dhe në ekran, edhe buhemi krejt shok të kryetarit. Ironime politikën edhe aktualitetin politikë, jo vetëm në Kosovë meq, por në përgjithësi në Ballkan, sa është vështirë me ditë që jetë duke ironizu ose duke parodizu një pozitë politike? Po, tash është e vështirë. Pse është e vështirë? Se duhemi me rujtë masën. Do me thonë, mos më ofendu dikush prej neve, mos më ndi keqë. So, masa është shumë rëndësishme, në qka dhe që bënë? Jo vetëm në aktrem, po në komplet në fushën e artit, si në regji teatri, qashtu edhe në regji të filmit. Unë mendoj që na kemi gjetë masën, edhe po funksionon të e për mirë. Për ndryshe, unë e ka njëherë personalisht, dhe më thonë si flerjet, më vinë mesaje, me idin që jom gazetare, ju me ndryshu diqka, bëdin, a mundin i bile me bu një mesaj, halo ma të madhë, ma direkt për politikën tonë, po prap, po thëmë, për hirë që asaj mase që na duhemi me rujt, nuk mundemi shumë shpesh me ndiku direkt e ta. Normal, sepse këta janë profesionista edhe e rujt masën, në TikTok mundin me gjithë njerët e cilë nuk kanë mas. Po. Mirë po tash TikTok o bo pjesë për ditë mërgjës. Kastriot, si po gjindesh ti në këtë pjesën artistike të përzime me ironi, me politik, me... Unë e di që ti nuk ke pas forqasjën politika, s'ke pas qef kur me pas. Si duke tash vetja, si këshiltar i kryetarit? Jo, kështë në faktë që roli i besës si gazetare, është i vetëmi personaj i me që më... në atë serial, që të na shifët budolakia ju në ka shikë saj, se saj jemi qmendur në aty, a vëllëtëm. Une totalisht nuk jom rrjeda, za sërë që flasë se une ndroj temën komplet, nuk jom kërka heqë vëtë që për hatë se jom gjalli tezës kryetarit, i më kanë bëgë shiltarë dhe rrjune për këtë punë aty. Oshë familiarizmi, edhe qyshta Florieta, kritikat janë me mos, ka njerë edhe, mund të them që jemi pak edhe ma tash për përsendit që dëgjojmë, do me thonë gjatë të asë ne kemi pas rastin kur... Rrymën për shambë. Por rrymën, për abuzimet seksualit fëmijëve që i bojnë në një shkolla, që jo në për fshatra, që me ka dy në zanë që vim me 7-8 km në brami që du të komunat të siguroj ato... Ustimi, transporte dhe këto, ka shumë momente që kritikojmë me një farë mënyre direkt dukurien, jo personin adekuat, po dukurien zakonisht gjindet aty dishka që edhe natyrisht si duke tala nuk e këna rritë serialit, se në bolë shmendo njëna aty, po thonjë, jo, po thonjë komunat tjera, në komunat se jo. Kaqë, e dim gjithë që të vjen për Preshejëvës edhe atje ki respekt shumë të malë. A ke mendu në ajarë mu merë me politikë? Jo, asë njerë, po një moment nëse mund thuhet me politikë, ka qenën kër është futaj kryetari i Preshejëvës i ka flokë si fletore është Shqipri Marifi, më duke se dhe unë me jemë asë shumë rëmë. A i ka arë, ka qenë prezent më duke të edhe Antigone Avalone, aty kërë më kanë ofru për drejtor, edhe kom pranu, që që kaj drejtori ishtë të pisë kulturës, prapë në kulturë më marë, po më ndaj më kanë mastru, më ka rëjtë, më ka qëlloj kryetar rëjtë, se vë këtonë, dhe tash nuk e kom të rëndë edhe më kritiku, sepse i di se që fare janë. Për ndryshe, si votus,
Nu kom kur preferenca, po në fush Kosove du shumë burin Berishën, se e kom mirë. O, më bukur shumë. E ti... Tërjeta po. Tërjeta. Besa jam nisë me thënë ta në karën kohën. Tërenanor, se që ashtë 50 shikrej. Deshta mi vetë, Florjetën, a do të masi ka që haj qaj, po kalzon për vojët e veta me politikën, ti me në gazetarin, edhe kështë po vetën e herë në gazetarin. O, nuk e di, nuk e para që po ma bënë këtë pysje, shumë më do këtë profesionit. Nuk po më privilegjon që po më se më para. Jo, nuk e para në atë aspekt, nuk e di, Antigon. Për një me më do këtë profesion provokativ, interesant, në ashtaj shabona i gazetare hullumtuse me hyqë atje, ku zgudzoj me hyqë. Jo, zakonisht aktoret bënë... Po, me prezente, me... Prezentuse të show programe. Në është anej, anej edhe po, nuk i dijetë. Unë jam e hapër. Bukur shumë, kjo pjesa aktrimit, sa është e vështirë për një vajzë, e cila jeton me në Kosovë dhe para gjykohet dhe gjykohet dhe... Sa është vështirë me qenë aktore, sëtë? A i kena ala ata barjerat si për para që kanë qenë matë? Fatë ke sështë i keme, do prej ty në i keme, tash nuk me me thonë që krejt publiko... Nuk e din që na nuk jemi që ata që i luim, por shumica edhe pe din. Amo ka halë njerës që për një me që shtash ma herët nga tronjë, unë jëmë aktore, një këmë gazetare realisht. Ndodh me nga tru, e për që është problem me mbjetu në Kosovë, me profesion të aktrimit, është problem, begi. Se dush me punu shumë për me u barazu me profesionet të tjera. Me u barazu me ta. Po punaj, jo si aktore rezidente, me projekte kryesisht. Ti ako ma shumë e ri? Po. Do më thonë, diri sa kom fillu me kryetarin, para kësaj, kom punu vazhdimesh në teatr, me shfaqit ndryshme, si eksperiment, klasik, kom eksperimentu begin teatr dhe jam shumë e lumtur për... A do qenë mate për teatr, apo televizionin? Të dyja ta vërë. Pytja klasike, të cilën gjithmon edhe shumë rral ka aktor që thojë televizioni, zakonisht ka një qef në teater, edhe prita që po mësu televizioni. Televizioni më pëlqen për një arsye, se e kom dokumente, mund dokumentet më pëlqen, do më thonë kom qef me pas dëshmi për një pun që e bëj, ose... Ama teatri më pëlqen për një djenje. Se ke publikum për balë? Po. Personaj është i gjallë, jetohet qatë për qatë, fillem edhe fond, do më thonë, për shëndetesh me ta, thu përshëndetje edhe i thu ditën e mirë kur të desh kostumin. Mirë, a pidon besën? Po. Po, pedu besën, va. Atër kjo të siguran sukses. Gjithmonë kur e don personajin që e lunë, ajo të garantën sukses. Kastrio ty me dvet, a pidon i mirin? Ska me thonë, një 51 vjeqarë në Kosovë, rralë kune në gati hisën gjenë që e ka imrin Kastriot, më plesht një më kanë drojë imri imri. Kjo është të meta ma madhe këtë serialit imri. A kësë gjithë emrin vetë, po Ardi? Ja, Ardi e ka zgje dhe krejtaj. Unë e jam aty aktor shumë indëgjushëm edhe ndaj regjisorit, asë njëherë nuk umik dërë një deformim për profesional që ti të thëmë dishka, ti tregoj dishka për kudur që e komë rëndin. A shtirë, Kastriot, me u gjvesh prej kostumit regjizorit edhe përgjithsis që e ka regjizorit ndaj një projekti, edhe mu bu një aktorit tjeshti ndëgjushëm? Fillimisht e kumë pas shtirë, se dëshira ishte e madhe për me ndërhysët, vjen dishka me full edhe me rëndën i ide, po gradualisht u mësova edhe filloj mu më bo shumë aletë, sepse si profesion, drejtën me ta thonë, po më duku që aktori, tjesh aktor është profesion pak ma i letë se me qenë regjisor. Po, përgjithsia si aktor është ma madhe se mund të rëshqasë dhe një fjallë dhe me cilën bojë skandalë dhe ajo të kushton jetë, a vëtën se gjithë mund kime thonë diqka, kime forë diqka, edhe Florjeta a tha ka shumë një që të paragjikojnë direkt pëse po e tu pa di që aty ka një skenar që krum kom pas rastin në dishka ka qenë seksuale, dishka një farfjalia aty me personajin edhe tanë kohën thashtë se nuk pe thom apo tanë pa ta më detyrun me thonat fjali
Do të një i vrejta në komente që shumë, shumë njerëz më kanë fyë edhe më kanë shosë, po dje morë, një vojzë streqë, ki thonë të ja, po këtanë, asë një nuk shrytje sa të jubë, është një skenar dhe të cilën unë jam i detyru më të themë si fjallë. Po këtanë, kjo pjesë është ma apështirë që duhet të kishë përgjësi para asoj se qka thu. Por ndryshe, si punë është shumë a letë se sa si regjisor. Regjisori më ka zbardhë, të me ndu për tjertë. Në babadim rion, Kastrioti. Me qenë se te ke bo edhe një premier tash së fundi, një premier të cilën nuk kam qenë prezente, sepse kam qenë me xhirime, më vjen keq që se kam po, se kam qef mi po shfaqet e tuja, e ka emrin zonja X, ose zonja Z. Si e ka? Zonja X. Zonja X. Bëhet fjallë për një personaj caktu me Shqipënia, që njifët me emër dhe mbi emër, mi për autorja Saadete Beqiraj, dramaturje, cëla ka shkru tekstin, e kalon zonja X, duke pas parasysa dhe sot ja zakonisht janë ngritë në rëndësia femës edhe drejtave të barabartët sa i kanë të dashtu edhe në ditën e sotit mi përfaqësu gratë. Kështu që zonja X ekzekutohet për një kauz? Për një kauz. Në fakt ajo ka shkru një poezi dashurie, për cilët pushteti i atërshëm ja interpreton si diçka politike dhe është e fusin të amorin pytje ishtë të dashurin e saj që i takon idealit tjetër krahët komunist. Dhe shpesher ajo përshkak se... Këtë të ta që kjo dramë ose teksti kësaj dramë është e vërtet? është në gjari e vërtet. Edhe kështu që mos mi me shpjegu kejtë se është pak sa e te për për regjisorit me shpjegu dramën e vetë, sepse për atë punë gjithë në aktorët edhe ata interpretojnë idejnë edhe mesajnë mas mirë të imbotë. Kemi pas diskutime, zakonisht në të raste përmendës shumë feminizme, unë e feminizmi si fjali e urej, si fjale e urej feminizmi, sepse nuk jam për feminizm, sepse njëtën ku atër e shfaqet në gjenja të këmashkët për më ngrit një loj patriarkalizmi që me mund, feminizmin unë e kuptoj si diska që është mbi mashkullin, dhe nuk ka të bëj me drejtët e barabarta, dhe të pas parasy se Zotin e ka kriju për nga fuqia mashkujt ma të fuqishëm se sa femnat, atëherë nuk do t'i marrin kur këtë drejta. Po unë jam për një mardhanje ekuivalente mes femës dhe mashkujt, do më thëmë barabart, jo asë për feminizm e asë për patriarkalizm. Shumë bukër e the këtë, këto do t'a kësha lidhën e sepse para zdi sa më kara nërsy një fakt që mbreti kur martohet, gruja mbretit e merë titullin mbretnesh. Por në rastin kur martohet mbretnesha, titullin mbret burin nuk e merë. Edhe kjo, kë fakt, mu më ka bo me mënu pse ka ndodhë kjo. Njerëzimi i ka bo ligjet në basë dhe përvojës. Në basë të asaj se si ka jetu njerëzimi edhe qka ka po, qka ka ndodhë dhe qka është dash me parandalu. Qka pëta mërmenja, kësërët pse me ligjin e mbretnive ose të familjeve mbretrore, një mbret kur martohet, gruja vetë e merë titullin mbretnesh, kurse në rastin kur mbretnesha martohet, në rastin kur mbretnesha është e familjes mbretrore, burri vetë nuk bëhet mbret. Pse? Është shumë e thjesë se në kohën për cilën po flasë me flitet për patriarkatin, dhe më thonë ku mashkulli ka sundu, mirë po por para patriarkatit ka qenë matriarkatit, që femna ka sundu për para se me sundu mashkulli, dhe rastin konkret e kemi mbretreshën të ute, që dhe jeton vete, uton dhe bon luftën vete, dhe ajo ka pjesën, i takon pjesës matriarkatit. Ndo shta pendroj pak temën, po zakonisht është një fjali e tisa dhe kumpunu dhe mbretreshën të ute, kumpunu si shfaqje, të regjepqosës,
Dhe aty e ka një fjali mbretreshat e u para vdekjes, thot, në këtë ko, pa ko, thot, të jesh i menqër, është të jesh fatëzi. Dhe si duket për asaj ko, është e një ta gjo. Si duket. Qka po mendon ti, pse mbretnesha, nuk, burit mbretneshës nuk jepe titulli mbret? Kastrioti po thot që është çështje patriarkati, jetojmë patriarkat, ti çka po mendon? Unë po mendoj që është punë e gjakut, valla, nështa, a vëden, një possibility tjetër që... Puna e gjakut. Po, nëse është punë, nuk mundet me qenë puna e gjakut, sepse mreti kam i lanë pasarsat. Ja, po, e a bohet në këtë ras? Po bohet. Bohet, mret djali vetë. Se po kretë këmë, po. Se di, më falë, s'kom përgjegje, unë mu i mi dhonë vetëm variantën teme. Një të nësën kështë të menu e dhonë, shka ku i gjakot? Jo, nuk ka logik shka ku i gjakot, se djali i mretnesh është bëhet mret. Ishte një të gjak si baba i vetë. Për mu, edhe logika jeme, më ka dhonë një farë ideje që gradë zakonisht pozitat e falura nuk i keqë përdorin. Gratë janë ma pak keqë përdoruse. Kurse burrat në pozitat e falura, shumicën e rasteve e keqë përdorin titullin, emnin, fuqin, potencën, etutje. Që t'i kthehemi dramës edhe pozitës grus edhe asaj se si shifet sot një grun në shoqërinë tonë shqiptare, sa ka aktualiteti i dramës, Kastriot, dëbojnë me realitetin sot, sa përputhet? Sepse drama jo të ndodhë dhe më thonë në kohën e komunizmit në Shqipëri, apo? Në Shqipëri, po për këtë arsye i ndodhë zonja X, nuk përcaktohet vendi, nuk përcaktohet viti, po me një mënyrë, vetë struktura tekstit autorës është që dënë të pasheroj luftën e grave për drejtat barabarta. Për drejtat barabarta, jashtë Prishtinës edhe unë e jom që duhet mi pas drejtat e barabarta, sepse egziston kjo pjesë që nuk kanë drejtat barabarta sa duhet në përvendet tjera pak ma provinciale që jonë. Kurse për këto drejtat e grave në Prishtini, shakon për atyve tipëve që i shdosh pak mja ullë drejtat, se vesh kanë në shku të epo. Pak e ka në keqë përdojë. Po, pak e mirë. Një fakt interesant ishte që në fjalimin tonë, në premierë, nuk e ke falimderu ekipin, po e ke falimderu grunë tonë, zonjën Lulzan. Pse e ke bo këtë? Se nëjna kena mardhonje e kujvalin të në zveti. Po ajo është një anvise shumë e mirë të shpia, dhe unë e kumë punu shumë shfaqe, ta atë shumë shfaqe, sa asë një regjisor në Kosovë nuk kam rri njumëri në shfaqeve të mija, dhe më thonë tuk e përshqida e regjisor të vjetër, që është përshqemull Fadil Hysa, ka ma pak se unë e të punu në shfaqe, dhe shumë ko, ju më konë larga saj, edhe gjithë mund këmë dy përshqe tim, është e momenti i premierës, kër e takoj grujën, edhe edhe dëni me dihëm kështu, kur të marrë pjesë, si një arsjetim banal, të shumë artista e vrejt një të nxatë që i kërkojnë falje për ato që e kanë mirë kuptu gratë e veta, po, se di sa është arsye, po është profesioni i tilë, për ata, mas bëzdi i jesmi shoqës jetës me cilën jetojnë. Mandej, ajo më akuzon shpesh, okej, ty të ti këmë falë këtë, po s'pëjme ta falë që gjallin më ki bërë regjisori e këmë të vratë. Mirë, Lulzan, të përshëndesim, të falimderojmë po ashtu, a keme falimderu tash ekipin, Kastriot, me konë ke punu në këtë shfaqe? Po, këmë punu me, shfaqe është prodhu me teatrin Adriana Tverizajit, dhe produksionin Pema, i cilin e u dhe Gjavni Dalipi, i cilin ka qeni kosisht aktor, ka aktru Zonjën X, ka aktru Leonora Aslani, me emrat, problem me emrat, Blerina Veseli, cila e lu një zonjë që është ekzekutu për para, po vjen formi racionale dhe endimon Zonjën X, e kisha falemenderu shumë Valton Beqiri, cilë e ka bo muziken, Skender Bostrakaj, cilë e ka bo skenografin,
zona Abozi Ramadani, e cila është një soprano e njoftë dhe ka këndu kolonën zanore të shfaqjes, dhe e këndon shumë bukur, një ideje në teme ka qenë që ta këndojnë aktorët, po konga ka qenë atë që fështirë, dhe jo si cila këngëtare, për një me që është këngëtare që mundet me këndu e leje mu aktore, dhe ajo në ka bondire dhe ka kënu sopranoja zona Ramadani, që Abozi, zona Abozi Ramadani, që shtu diçka du të më kënë, që në ka bondire, ka dhe shumë qërë, i falemderojmë publikut. Kur ka reprizë, unë se kam pa të faqen, për të marrë mi pa. Reprizën e pare kemi dhonën, tashë për, me qenë se është në repertuarin e Ferizajit Shfaqja, në këto ditë nesër, apo mas nesër del kalendari, plani i mujorë se sërë ka më shfaqë Ferizaj, në ndërko kena mi këshirë këto data, ma ndi do t'i pëtë edhe në për qytete që era në Prishtinë, Macedonia dhe... Po thonë me pritë në Prishtinë në marë të shfaqën, në marë në Ferizaj. Po ku do që do në marë të... Kam qefë që thonë i pa të shfaqët e Kastriotit. Faktor që 20 vjetë e fundit në qëfar dëlloj projekti sukses shumë që u konë, e konë të jetë në qëfar dëlloj forme, si regjisor, montazher, tash edhe aktor. A i bjen kjo që jetu i njekë ti sukseset, a sukseset po të njekin ty? Në fillimisht të është doshtën me marë një guxim cili nuk e kum pas kur. Dhe kjo ka fillu krejtë momenti kër unë kam fëtu më prallë me të panë Antigona dhe Valoni. Dhe e moj men të pishët në du këtë kena pas pi kafe, edhe më kanë thonë në ardhën me bo regjine prallës me të panë. E moj men si sot që i këmë thonë që po e provoj, po nuk besoj që mu i gjdo javë me bu. Ta më kanë thonë, jo, mu i tësh me bu të i mustaninë, edhe u i këmë thonë ka dalë që nuk mu i me premtu këtë punë, asë hajde ti me neve, do më thonë më sefte, ku marë guximin për Antigonës dhe Valonit, dhe e ka qenë projekti ma i sukseshëm. Si duket, njëra ndër arsyet është që e kumë fillu hapin me qatë projekt sukseshëm, ma ndë këto projekte të tjera sukseshëm, dë vinë me një farë mënyre për ta marë qatë provoj të ndën paka shumë që e ki fitu dikon të ta ipsh me një projekt tjetër. Dhe e dyta është, kur nuk më besu, edhe pse kom qenë regjisor që njerëzit dhe të marën veç për idet e mija, se shka bëjë. Po i kom su krejt punë teknikë, e kom su punën e kamermanit, e kom su punën e montazherit, e kom su punën e realizimit, e kom su punën e promterit, i kom su këtë punë televizive, që në gjdo moment për qëfar do që më duhet të kem një zanat ofër duve të mijat këti profesioni për më mund me jetu dhe kështu po jetoj në për këta profesionet ka pak një loja rabagjie i jarë. A pe gjirë ma shumë vetë në televizion apo në teater? Jetoj prej televizionit si kur tishtë kishtë qene mund do të jetoj për teatrit, kur njetë nuk isha dalë në televizion. Asë musafirë s'kisha hapë, por nuk është e mund që me tjetohet për të atë. Në hapat e të është të shkua dhe djallë e t'jone, është që është i oftë në këtë profesion, apo e ka posë babin që nga qelë dyrtë? është imponimi jetës me një farë mënyre, nuk kom dasë që e imponoj, unë në kone fundit kër ka qenë në maturantë, kom dasë të imponoj që kërin për IT, sepse kom posë një profesion në që mundot me jetu shumë alet për ati profesioni, po si dukot me jetë që kena imponu, nuk i kum ble PlayStation, po i akum kalzua doba premierin ku është, dhe kum thonë, bon filma vizatimon, zërë fotografi për interneti për YouTube-os, montoj dhe kjo, një jetë si dukot e kemi futën në këtë rjedhoj, ka ardhe, ka përcjelë dhe prallën me të panë, edhe shfaqet teatrale, edhe me një farë mënyre, kështu ndoshta edhe ja kemi imponu, është ka kriju një stabilitet që zakonisht madhë, është i sigur në punën e vetë që ndijet, dhe ka fitu edhe qmime, ka fitu me një vend të Amerikës që arroa emrin
si filmi ma i mirë, ka qeni nominum për regjisorin ma të mirë një festival New York, i cili quhet festival i Hollywood, i thash babit cilu që aty muslimrit e keton në ardhë. Do më thonë, për moshën që ka karierën, që ka, është regjisori serialit e Fsilata, monton qka ka shpijen, monton kryetarin, monton farën e fleqët, do më thonë, shumë është të punu, po puna si bandamë, edhe po më duko që është nullë të mirë, edhe sukseset e ti më gëzojnë shumë, a shumë këtë këtë një sukseset sot mije dë njerë. Gjithë se unë e di mirë, se Kastriotën e kom shok e bashkëpuntor shumë vit, e di mirë që të kishte mujtë me ndikun, nuk e kishte lanë jonin mu bo me marë këtë zanat, zanatin e kam mësu si na fëmive tonë për me mbjetu, kurse fëmijët tonë e zgjedhin vetë këtë punë, sepse normalisht rriten në këtë frymë edhe e marrin. Nuk ka të keqe, në tantë botën avokatat, i ka një babat avokata, e gjyshat avokata, edhe krenohen që e ka një tradit familjare një zanat, qëfar dolloj zanati që tjetë, kështu që unë jam pro asaj që familja duhet me eduku gjenerata, edhe pse mi harru zanatet e prindve tonë, pse mas mi punu edhe na, edhe fëmijët tonë po ashtu. Se ashtu do të zjerim profesionista dhe do të zjerim fëmi njerës të kanalizum për një profesion të caktum. E jo gjithka një euro, një familje, 7 zanate. A do të kështë boti vajzën të në aktore? Nuk e di, unë nuk mendoj me jajnë përnu ose mos me elonë nësë ajo donë. Unë e kisha pas qefa jo me bu, që ka të gjë ajo donë, se di. Nuk është profesion i keqë aktrimi, a aktrimi është shumë profesion i mirë, të plëtson, të bënë manjeri sësa që me ndonë, se je. E ti, nëse nuk do të kishe qenë aktore, qka do të kishe qenë? Nëse si shakun aktore, se di, unë jem ku në kurs për arkitektur, isha bu arkitekte nështëta, nështëta jak shabu qefin mame, se shabu kirurge, po, jo. Se e këmë gjithë vetën të aktrimi, antikon. Me aktrim bosh edhe kirurge edhe... Edhe i bëjt tonat. Edhe tona i kemë me një paket. Po. Mund është me lujt tona rollet. Në ashtë ta për që ata edhe këmë jëmë bo aktore. Se këmë dashë me bo shumë sanë një kosisht edhe. Po, sepse e binjak. Ja. Edhe sepse e nënësha e binjak. Folim pak për... Sa po ishë... Kur ishim pa us, folim pak për punën e... Sa i beson astrologjis, a i beson astrologjis? Astrologjis po, tash unë ndaj, vinjak me që the, horoskopi kënej, astrologjia kënej, për mu. Qëfar dalimi ka? Nuk i besoj horoskopit ditor, se nuk e marrë iniciativen me u që me ledzu, do me thonë, për që atar s'tyje, me ndoj që nuk i besoj. Tash tit, në astrologji, do me thonë, po përshien planetet, e përshien, po edhe në horoskop përshqim planetet. Po dhe po, horoskop, a përden? Jo mësu me emri, nuk e di. Nështë a veç shkaku i emërtimit. Besoj shumë në energji, antikon. I arë zakon në shumë. Nështë a... Në qëfar energji e për shembul? Unë besoj që qashtu qysh ndikon motin, emocion tamin, do më thonë shiu, dita me djel, dita me bor, ndikon drejt për drejt e ona, ndikojnë edhe planetet, edhe pse une nuk e vrej që ato për lëvizit. Shumë bukur, e spjegove ma thjesht për bukur, njërzimi e ka konfirmu që hana për shembol, si ndikojnë në baticat edhe zbaticat në tokë, konkretisht e kemi me sy shqipet. Po, kjo është libra, po. Po, atër ndikojnë në nivelin, kur është hana e plot, për shumë nivelli vrasjeve, vetvrasjeve, kriminalitetit rritet. Pse? Masja jo ndikojnë në në tokë, në ujë edhe rrit nivelli në ujët në tokë, na e dim që organizmi njeri u të është 80% ujë. O, po, pra. Ajo kalzon që ndikon edhe në organizmin tonë, normalisht, edhe e kemi ciklin menstrual 28 dit, njësej si hana që ka 28 dit mu me u bua plot edhe ere. Kjo është shkencërisht e vërtetume që hana ka ndikim në energjin, atë që ka në njim edhe përjetojmë këtu në tokë. Se nuk kemi qyshe masim energjin e Jupiterit, Saturnit, Plutonit, Marsit edhe të tjerave, se nuk kemi si masim edhe nuk i kemi vërtetua e nuk do të thoi që nuk egziston. Kjo është arsytimi jem për astrologjin edhe horoskopin të spjegoj pëse nuk i beson ti edhe ku është gabimi në atë që i besojmë apo nuk i besojmë. Mirë po, unë sajrë që e ledzaj peshkon edhe sajrë që paralelizaj peshkon
me aspektet financiare edhe me aspektet e punës ose çfarë do lloj tjetër kur e paramendoj një peshk edhe një karakter të lindur në shenjën e peshkut, unë e mendoj shokun tem Kastriotin. Së qeshet. Sepse gjithmonë sa që ballafaqohem me shenjën e peshkut, i ke karakteristikat e 100% të një peshku Kastriot. Edhe gëzohem që të njoh, a ke pasunu botën teme me kur kam lexuar për peshqit dhe gjatë studimeve të mia, non stop për para syve të kom pas ty edhe e kom pas shumë ma let me i kuptu peshqit, sepse të kom pas ty shok shumë vjet. Se dija dhe më thamë për ty kjo diçka, po për mu ka qenë shumë e madhe. Po, shumë. Ti nuk e ke përcjell astrologjin kur, veç mos i kam fillu unë me të folë pak, tash ke fillu ka pak edhe ti mu interesu. Unë e trishtoj edhe me besu, unë e trishtoj me ditë ardhmën, nuk duhet me ditë ardhmën. Kastriot me aftar me ditë tashmen, po në nuk e dim asë të tashmen. Asë të tashmen, se dim këtë moment mas. Kështu që kom qef me më rrje dhe jetë, mu balafaqu drejt për drejt, se sa, është një farë nostalgje e njerëzit për me ditë se qka vjen të ardhmën, unë e kom qef me jetu sot për sot, në këtë moment. Unë e ty arde Natalia ta kam punu privat, po kësa i radhe pa ta qef që me ja punu kolegës tonë, sepse është vajzë dhe vajzët zakonisht ka një qef kastrë ati, unë e ti i kena shi drut. Më ka arde në interesant shumë dhe jemi a ka qimë bukur e sakta dhe ato që kam këtë thonën atëre. Ta shofë me ta shkër jetës që është fidel. Kastrioti është njëni për njerëzve këç në karjerën teme mi, që dhe sa e që i bëj një projektri ose kam në i paracitje diku, është ndashtë më slami vetëmi, se nuk është i vetëmi, është edhe Valonia, të cilit ja dërgoj qatë link me ma komentu, e Kastriotit gjithësi. Falimderit Kastriot që je pjesë e jetës temën. Edhe tamës. Edhe tamës. Ti ka dalë se ke rrugë me bo. Po flasim për... Sa ma shkulli ka me ma pas lakmisët. Kastriot. Shikoj kë. Me njëre që të ka humori. Po flasim për Florietën, Florietam. Ti e binjak në shej, edhe nën sheja jote është binjak. Që që kemi të bëjmë këtu me, tash të spjegoj këtë punën e nën shejës. Kur ti e lexon një horoskop ditor, zakonisht kur punohet horoskopi ditor, për cilët hana. Ose eventualisht në event nësë është i madhë asaj dite, mërëna, po kryesisht hana për cilët. Tash, na e lexojmë, ti e lexon për shembull horoskopin në shejën tënde. E lexon aty ku ke diellin që i bjen binjak. Në fakt ti e ke edhe nën shejën çatë. Shumë është e rëndësishme me ditë nën shejën. Nën sheja flet për atë se si na paraqitemi fizikisht, se si neve të tjerët na shohin. Okej. Dielli flet për atë se si na shpirtnisht ndihemi. Okej. Edhe për atë duhet me ditë nën shejën që më përcjell horoskopin prej nën shejës. Jo prej shejës, në rastin tëndë, që është rast i rallë, edhe ndodhen, qërem, në sheja ndryshon 24 ori ka dita, edhe i kemi 12 sheja, kështu që çdo 2 orë ndronë në sheja. Me qëllu në qatë 2 orëshin kur është binjak, është një farfati, kështu që ti ke qëllu në 24 orë të tua, ke qëllu në atë 2 orëshin kur edhe në sheja e binjak. Për me të thonë që je binjak edhe në shej binjak, kjo nga të regon që ti me dojë mos edhe nëse hiq nuk ishe qenë në aktrim, ti do të ishe marrë me një pun televizive, me një pun e cila ka të bajnë me shumë me atë që me media, jo po me edhe në shkollë kur ke qenë në klasë ti ke majtë fjalime për të tjerë, ose i ke arktu të tjerë, ose hiq pa pasë. Po pas të bajnë me edhe në familje, edhe kuda që ke qenë, ti ke pas qef me qenë qendra vëmendjes, jo për me tërhek vëmendjen nga vetja, po gjithmonë ke pas nevoj me informu të tjertë për atë se qka ti po ndinë ose po mendonë. Kjo është shej i mendimit, është shej i këta thiren të rinjt ose rinia e zodiakut, janë njështë të cilë plakën shumë vonë, që iman rinia, iman elani, edhe një prej binjajqve të famshëm që i kemi në televizion është Valoni. Oh, okej, good. Nuk plakeni, e moni shumë rinin, dukeni bukur, edhe
jeni fëmijët ose adoleshentat e zodiakut, me juve simbolizohet njerëzi lyku edhe faza e rinis. Tje ke Merkurin në shpin e parë, që është predispozit, po ashtu është këllqyshme, Merkuriot është në binaq, Merkuriot është edhe sëndusiot, këtë pozit e ke shumë të mirë, i takon politikanave, i takon njerëzve që komunikojnë me masën, njerëzve të cilë punojnë me durë. Në fakti, që ka do që të prekësh me durë të tua, që farë do loj pune që ta mërsh me punu me durë, ajo ka me të shku për dore. Jenë gjendje me bo dy punë një kohësisht, edhe me shkru, edhe me lezu, ose edhe me ndëgju, edhe me pa diçka fare tjetër. Kjo është multitasking, është shej i cili në fakt simbolizon njeriu edhe atë se si njeriu e ka vendin këtu në tokë. Ne jemi njerëz, një pjesë e jona është njerëzore, kurse pjesa tjetër e jona është hyjnore, është shpirtnore. Jemi pjesë e kosmosit. Që ata dy energji ballafaqohen mrena te, me një diell edhe Merkur në binjak, ti e ke të theksume këtë pjesën e komunikimit edhe pjesën e marrëveshjeve. Venerën e ke në binjak, por në shpinë e 12, që është në fakt e flejtën në ascendant. Tash kjo Venerë është feminizmi ytë, është dashuria, mënyra se si të bjenë dashniti, pak ke qeftin zami ba këto punë të dashuri. Po bre, së këmë qef kush me ditë, për i me e ka. Shumë ke qef, me qenë shpia 12 është shpia e mëra paskenës, gjanove të cilat bëhen vetëm për vete edhe vetëm me veten, nuk ke nevoj për transparencë në këtë aspekt të jetës tane. Zakonisht, kur bjen dashuris, ke qef me folë për atë punë, ke qef me i majtë sanët e mshefta, je shumë, kur bjen dashuri, ke shumë dyshime. Vëngaj. Ke shumë dëshime dhe ke shumë kryon skenare mrena vetës. Nuk është kjo gjelozi, është një pjesë e jotja që nuk të len me uni komod, duke nuk të len më uknaqë sa i qëtë vetës skenare mrena kokës tane, e të gjitha ata i bënë vëqkurje vetë dhe nuk i folë me kërkanë. Kur flasim për Marsin, Marsi është vullneti, onë energjia Marsit është ajo që na levize dhe na bën me ndryshu senet, Marsi jëtë është në shpine 5, bashkë me Hironin, mirë, po flasim njërë për Marsin. Marsin këtë pozit në shpine 5, me do më shpia 5 ose shpia teatrit. Okej. Shpia e paracitjeve skenike, shpia e dashnis. Qërem? Ti e luftaraken në një mardhanje dashurie, lufton shumë për pozitën tënde, lufton shumë, bën lojnat të ndryshme për marrit qëllimet të ndryshme. Okay, I use my mind too much. Kështu që, këto ke edhe Hironin, në fakt edhe plaga jote e vetme, edhe dhimta jote mama edhe është në këtë aspekt. Okay, që të më thonë? Që do të thotë, Hironi edhe simbolika e saj, Hironi ka qenë një kentaur i cili e ka qenë një biri i Saturnit, po kur ka lindë, ka të lindi pa bukur edhe babaj vete ka shtime një shpel për me hek për syve të publikut. Në atë shpel, a i duke u përpjek me u liru për vete, ka bo beteja të ndryshme me gjalesat të ndryshme, në njënën prej betejave ka fitu një plak, të cilin është përpjek me shëru, mirë po a i ka qenë i malkum me pavdekësi, edhe ajo plak nuk ka mujtë mi apru as vdekjen, po as shërimin. Që i bjen, gjatë tjetës vetë, a i pjesën tjetës vetë, a i ka shku në përpjek të matë të mdhejtë të asaj kohë, për me mësu zanatin e shërimit, për me shëru plakën e vetë, duke studiu për me shëru plakën e vetë, i ka mësu të na më shëftësit se si mundën më shëru plagët. Mirë po plagën e vetë s'ka rritë më shëru kur. Kjo plagë do të thotë që na se cilipineve e kemi diku një pik të Hironit, ose një simbolik të Hironit. Oshtë pjesa jonë në karakterit tonë që na nuk mujme shëru vetën, po tjertë
i shërojmë shumë bukur. Kështu që ti e një këshilltare mrekullueshme për raportet dashurie për shoqet e tua, kushrinat, motrat, e tutje, kurse vetë për veti nuk mundesh vetës mi a shëru ato plagë dhe ato nuk e në gjendje me vetë vetën me e shëru. Mirë, nuk është pozitë e keqe kjo e Hironit, ka mujtë për qilu diku pak ma edhe ma keqe, dashurie e shprep diçka kaluse, maksimumi 7 vjetë, kështu që... Maksimumi, për që eqë? Kaluse. Mirë, flasim pak për Pluton në shpinë 6 në Akrep. Edhe Akrep ka mërë të qartë? Jo, në qartë i ke të gjitha shajat. Okej. Në qartë i kemi të gjitha shajat. Okej. Po disa shajat kemi matë theksume, disa i kemi matë fjetuna. Okej. Për shembol, ti e ke shpinë 6 që i bjen rutina ditore puna, në simbolikën e akrepit dhe Pluton që është sundusi akrepit e ke në atë shpi plus Pluto është retro. Me këtë predispozit Natale ti vendos pak shpejt saj për këtë punës, ka njerë edhe pak frikshëm. Frikat e tua kryesore kajnë të bajnë me rutinën ditore dhe me punën tonë në fakt, ka i herë dhe me shëndetin. Frigohesh, ke një dos të hipohondris më rana vetës. Më dhanë, me dalë një puqër të tutësh, mos qaj e puqër po bëhet kancer, po bëhet... O, bismundjes, po bre, tutë nga pakës. Okej, po, për një me, tutë nga që mos po zhvillohet qaj e smundje tani. Po, e kom pak që të shqecem, edhe jo vëtëm për veti, po edhe për mamën e kom. Për të gjithë njerëzit që i ke rotull vetës. Kjo është Pluto, energjia e tita jep këtë. Mos e mendoj që është diçka tragjike, me këtë predispozit t'i ke lindë. Flasim për Jupiterin, nëse Jupiteri është benefiku maj madhi, shumicën e planetave i kënë shpijat veta, kështu që fuqin e vete kajnë të plotësuar, Jupiteri është benefik, është zmadhus, energjia Jupiterit është ajo që ka të gjenë, që ato e zmadhan. Ti e kënë shpijën e 7 në shëgjetarë, shpia shtatë është shpia raporteve edhe kontratave edhe relationship me kënd qkan shumë mirë, me kënd nuk qkan absolutisht kjo është Jupiteri. Lasim pak për hanën se s'po du me t'bindë ma shumë, për shof që pi bindesh hartës natale, nuk është diqka rrasë shqishrime se ti kemi një hanë në Kaprikorn. Hanë në Kaprikorn e kam edhe unë si për dispozit natale. Hanan Kaprikorn në kalzon për një karakteri cili punon, edhe do punën shumë, edhe nuk lodhet për punës shumë, kur? Nuk ka pun të cilin e punon, ti e nuk e don. E don e punon me shpirt, me zemër, me tona jepesh mës punës tane, nuk je njeri që punën e mërë si bekim, që nuk ka plët njështë që shkojmë punë si me shku për denim, ti e keme me shumë do të përcjel kjo të njëtën tëne. Një në Kaprikorn, me hanën në Kaprikorn, gjithmonë janë njerëzit e cilët punojnë, tjertë kanë qef me bashkëpunu me ta, sepse janë shumë strikte dhe të disiplinum në punën e vetë. Hanën Kaprikorn, në Britsjap, më falni, ndoshta, si predispozit natale, emocionalisht je s'përdi, prekesh nuk kaldan për çka e prek, e mbulan edhe ajo mësën rritet, dikur ku shpërthen që ma nuk ka burë në anë minale edhe që ashtu shkan. Po ashtu edhe Uranin e kemi në shpinë 9 edhe Neptunin në shpinë 9 tash qëre kjo puna e sukseseve tua. Sukseset e tua kryesisht kanë më arrit kulmimin e vetë në jashtë shtetit. Okej, good. Kjo është ajo që ka të pret në të ardhmen, që do të kisha dasht me të thanë. Saturni në kenë në shpinë 11. Saturni të detyron që me indihmu s'kam në ortë. Të jenë një si obligime dhe duhesh mi bo. Do është me qenë në shërbim vullnetar shumë shpesh gjatë jetës tane.
Ky Saturn ka me detyru që me punu vullnetarisht, me punu papages, me ndihmu njerëzit e cilët janë në gjendje më të keqe, se ti pa marrë parasysh se si. Pa marrë parasysh se çka. Dhe më thonë, nëse një student i cili ka hyrë në këtrim, ka nevojnë për ndihmë më se kurse vetin, se ky Saturn, të detyron me bonë, se nuk e kemi marrë këtë leksion deri në vitin 33, atër kajnë me çku vite tjera, për mi marrë këtë leksion, me këtë Saturn në shpinë 11, do shme ndihmu sa herë që të jesh në pozitë mi bëhat punë. Okay. Kjo është afërsisht harta jote natale, sa i përket normalisht e editu me miqë, sepse një hartë natale është shumë private, edhe nuk fliten gjanat të cilat nuk janë për televizion. Unë falimderoj që e ke ndamë neve hartë natale, jo të gjithë të cilë keni qef mi pas një hartë natale, na kontaktoni për mes Instagramit, ose Facebookut mu, ose Ardisën. Do t'ju japim një numër telefoni kontaktus, ku mund t'i kryeni procedurat edhe do t'a keni me mu një termin në afërsisht 40 minuta deri në një orë, konsultohemi së bashku për atë se çka jeni, për çka jeni të marrum prej universit edhe për çka si mund ta ndihmoni veten. Harta natale na ndihmon që ta njoftojmë veten edhe njerëzit që i kemi përball. Si të do këty? Mbledove. E frikshme, a? Po, në fakt edhe të ardhë rrugës i thash kaqës, thash o, zot, ku me ditë që fa njeri dalë, a vede? E po ata pak të remën, jo, nuk po jo falim me, dhe shumë. Nuk e pse me pas të remë, gjithësi harta jota është e balansume. Është e balansume bajagi, pun ke me shpine parë, me vetën tane, me shpine, shpine nënë që i bjen jashtë shtetit, ke me pas suksese jo një po tri. Edhe, vetëm mos lip siguri. Okay. Gjatë këti rrugëtimi, kur të kesh oferta ose të kesh mundësi që të punosh diçka, ndoshta jo jashtë Kosovës, po për jashtë Kosovës, që i bjen, nuk keme qenë shumë e qartë. Dhe e ke edhe Neptunin aty, a e rrugë nuk kam e qenë shumë e qartë për ty. Okay. Mos lip shumë siguri, edhe mi pasanë të qartë prej këto atje, sepse duhesh mi besu instiktit, sepse Neptunin nuk kam e talan mi pas të qartë, deri sa të vjen të suksesi. Okay. Neptuni gjithmonë na bën mjegull, edhe aty ku kemi Neptunin e kemi sfidën e madhe, nëse na shtin me dyshu Neptuni, nuk na lën me pa qartë, na stepemi shkojmë një hap për mas, mesin pa atë suksesin kryesor, kështu që mos ju tut pa qartësis në rrugën tane, vazhdo ecë, se nuk e ketë predispozume mi pas të qartë, nuk kemi pas të qartë. Okay. Pajtoj, edhe hec. Got it, okay. Më thonë, edhe nëse është mjegull, i s'kemi po rrugën, po rruga është, vërshdo të dilë se kemi dalë për mjegull. Okay. Kjo është aja. Se i përket tranzitave, ti e ke demin në shpinë e demit e ke në fushën e 12, urani është aty. Sukseset e tua, kyçe kryesore dhe matë më dhajo dhe të vinë mas vitit 2025. Okay. E që ato plus 18, api ledzon. Ato mas kamerave, Kastriot, mas kamerave. Mas kamerave. Wow. A të përqej? Jo, përqej, po te për najst. Shkru një andigonës, dhe t'ja u këshyru për të qatë. Amazing. Për një mërë, më falim dire. Oshë diqka që mu më ka ndru jetën, edhe me të kaltu drejten, njerëve më përgjësi i pëlqen, neve në pëlqen e pa një vëkura, kina qef me ditë sene për vetën. Ka njerë mënojmë, në shpesh mënojmë që e më njofim vetën. Po. Po shpesh nuk e kuptojmë pëse kemi reagu që ashtë. Po, po. E tash kjo është aja që në një farë mënyre nuk ka gabim universit, që të mund i balanson energji, të the besojnë energji. Po. E kjo është energjia që ka ardhë me ty në momentin kër ke ardhë të këtë tokë, këto në tokë. Faleminderit shumë që ma të regove për një me. Faleminderit që ndave me neve në hartën tanë në Natale. Për fund, po du më të vetë Kastriot, cilat janë synimet edhe qka do na me, qka presim për teje në këtë 2022? Me qëtë se gjatë Covidit këmë poshu shumë dhe mas Covidit ka qenë shfaqe a parë që këmë ponu. Si duket njerëzit më kishim pasharu për 2 vite, tash kam 2 oferta për me punu me fillu shfaqe tjetër, është oferta teatrit Mitrovicës, më kam fëtu edhe Suarekës, qof, a mund t'i balancoj kohët e dyjave që dyja t'i pranoj? Një kohësisht, edhe serialin.
apo edhe seriali, natyrisht, apo duhet njënën ta refuzoj pikën e dyja. Ose e shtyjnë për pak kohë. Kjo është ideja njënën me shtyjnë për një kohë. Kasrët, a kene një skenar ose në i dram të cilën kishe pas qef mi punu, e nuk e ke punu ala ke qef me të dhoshën? I kom dy shfaqe, është e kom njërën tekse kom që po du me punu është Qeni i Baskervillëve, që është tre personaje, po këto tre personaje lujnë 16 role. Gjithmonë ki pas qef me në Boxi Experience. Rol kryesor është Sherlock Holmes aty. Qeni i Baskervillëve është edhe film, po serios, kjo është komedi, është i punu, edhe është komedia nërësirë, që është një tekst kryeve për ndështëta piktëve tekstëve treja, është autorin fatë këtë që shumë për kujtoj më më, se fillim e shtë thamë që me emra nuk qëndroj mirë asone. Asone, asone. Është një komedi shumë e mirë, qëla është faqës 7 minuta kur të fikën dritat nuk lezën, më dritat publiku ka me në internë, përsa aktor të ndëgjojnë se kjo pikturje mirë, ki dyvan sa i bukur, këtë ma 7 minutave lezën dritat, aktor të në ndalë rrima, publiku shef aktor të lujnë pa rrimë me dritat, dhe është një komedi situatës shumë e mirë. Jënë këto dy komedia që në qovë se e kryojnë hapsirën Suhareka dhe Mitrovica, atër do t'ja fali, do t'i punoj për ta. Shumë bukur, me knatësi, gjithmonë do t'vimi pa që faqe që i punon ti. Florieta, e majta me në fund me emnin, ti, qka ke qef me punu, cila është aja dëshira jote që do t'kishe pas qef me pa veten në të ardhme? Në të ardhme, okej. Se në filma, filmin e du shumë, që me joni këna me punu bashk. Në serial, do me thonë, kemi edhe shumë epizoda, edhe disa epizoda, e presin të ashtë qyshpe, presin edhe publiku besin në vazhdimësi, sigurisht që teatri nuk e luan është, jam me repriza, kemi me uthume një shfaqje, është ndaja për policin, edhe ajo është prodhemi teatrit Adriana. Mirë. Me to kemi me uthume Shqipni, Macedoni, edhe për branda Kosovës. Mirë, cilë është një mjëtë si aktore? Si aktore. Në Hollywood, apo? Hollywood. Në bukur shumë. Se jo, Hollywood. Po pra, në Hollywood. Po, po. Nuk duhet, mos tjeni modest, miqtë mi. Modestia nuk është vërtet. O konë, në kohën e komunizmit, ma nuk është vërtet. Kisha ndërhy edhe në artin, këtë rase Florieta ka dhe motrën aktore. Po, po, po. Dhe është para diplomit. Palim dirit kajtë. është para diplominit, o Ana ja di jemë në të nëndë. Ana e ka pse u denimin, realisht e emrin e ka Florenta, do më thonë Florieta Florenta, edhe ajo është aktore, e ka përfundu të Luan Joha, jo? Edhe jemi në diskutime, ndoshta do të fillojme edhe një projekt që ta diplomaja ta si aktore, me tekstin, aktoren më se frikso më bëte. Wow! Gjan Paul Andreani, tekst shumë i mirë. Për një me ashtë tekstin. Shumë bukur, dy motra, dy aktore. Pa. Publiku Kosovar njef motra aktore në Kosovë, ka pas edhe ma heret, po është gjithmonë knatësi kur janë dy motra aktore sepse ndihmojnë njëna tjetërën, ndihmojnë njëna tjetërën, e kuptojnë, e suportojnë edhe kështë me ratë. Gjithmonë kur gratë punojnë edhe gratë japim vullnet. Unë një falimderi që ishit pjesë e mandamit sot, nuk e di si ka lutjo, njëm knaqë me juve, me ka sërët e knaqëm gjithmonë, po edhe... Edhe unë njëm knaqë shumë, që falimderi shumë ty, valjoni që është jashtë edhe ty. Falimderit tje, për jom një jashtë zakonisht mirë. Po shpresoj që kena marrë prapa, kaqë. Ju presja. Unë do të vdes që të qenë një ditë. Unë në para, po mas kamerës, të këti po gjithë mund do të jem këto. Unë e vi ju vizitoj pjoshtë, se e mora vullin për Antigonës. Po, pa tjetër, pa tjetër. Falimderit shumë. Kur flasim për meqë, për misi, edhe për njerës të cilët, me të cilët bashkëpunojnë gjithmonë, të të njëtë në teme, shpresë që do t'i kemë gjithmonë ofër, njënë për ty në është Kastrioti, falim dhejtë Kastrioti. Miqtë e mi, kështu jemi farë në fund të këti misioni për ditën e sotme, ju e dini për rosin time të përshdoj afshme, e aja është tjeni të butë me vetën edhe shumë të kujdeshëm me të tjerët. Miru pafshim.